Në sesionin e sotëm, Bitcoin po qëndron në rënjë dhe lekt, gjithashtu edhe tendenca e shumicës së krytonetave është në rënjë dhe lekt, por ajo me madhja në bot, Bitcoin po qëndron në binivellin e 37.000 dolarve edhe në sesionin e sotëm. Në fokus vion tjetë qështja e Binance, gjobitja nga autoritetet në shtetet e bashkuara me 4.3 miliard dolarë, por një kohësisht edhe shef ish më sakt, shefin ekzekutiv të Binance, Zhao e pret një burë që si pas analistve, maksimumit do tjetë deri në 18 muaj, por tregu i ka rezistuar mjaftë mirë këti skandali, jo si kurse ndodhi me falimentimin e FTX për gjatë vitit kaluar. Ndërko, me njerë pas dhënjes njoftimit, oftimit, si pas po brënda 24 orve nga platforma e këmbimit kriptomonedave Binance janë larguar rreth 956 milion dolar, por me gjithatë, kjo shifrë shumë e ullët krasuar me totalin e qarkullimit të kriptomonedave që lërsojnë në rreth 65 miliard dolar vetëm në Binance. tregu i kriptomonedhave po qëndron në rënje të lehtë në sesionin e sotëm me Bitcoin që gjithsesi po tregtohet në mbi 37000 dollar, ndërkohë norma e gjenerimit të Bitcoin ose siç një ndryshë si hash rate ka arritur nivelin më të lartë të gjitha kohërave, duke demonstruar rritjen e elasticitetit të rrjetit në përgatitje për ngjarjen e shumë pritur të përgjysmimit vitin e ardhshëm. Ndërkohë investitorët kanë rrequr rreth 956 milion dollar nga platforma e shkëmbimit të kriptomonedhave Binance gjatë 24 orëve të fundit, pasi shefi ekzekutiv Zhang Peng Zhao dha dorëheqjen dhe u përball me burgim pasi u deklarua fajtor në SBA. Megjithatë, shifra është e ulët krahasuar me rreth 65 miliard dollar që mbeten aktive në Binance. Marveshja, si pasë të cilës Binance do të paguaj 4.3 miliard dolar atoriteteve amerikane, ngre pik pyetje mbi të artme në platformës më të madhe në bot të këmbimin të kriptonedave dhe shënon një goditje tjetër për një industri të pushtuar nga skandalet. Gjao është vëndësuar nga Richard Teng, një ekzekutiv i larti Binance, i cili u bashkua kompanisë në vitin 2021. Disa analizë dhvunë duke se marveshja mes Binance dhe autoritetet Amerikane nuk ishte gjasa tjep të fund vështirësive ligjore të kompanisë në Shëba, pasi Komisioni Letrave me Vlerë pretendon se Binance ka shkeru e titujve. Edhe në tregun e kryptonedave për gjatë ditës sot me volumin shkëmbimeve, trektare ka qënë i ullët për të mungesës sa aktivitetit në shtetet e bashkurat Amerikës me rastin e ditës së falenderimeve dhe kjo ditë shënon edhe fillimin e sezonit ulljeve dhe sezonit shqytjeve të festave të fundvitit. Në sesionin e sotëm gjithësit Bitcoin vjojnjë të trektohet, në binivell në 37.000 dolarve me gëzaksisht në 37.229.89 dolarë, dhe ka umbur 1.04% vlerës. Ethereum gjithashtu ka një tendencë në rënje në sesionin e sotëm, ka umbur 0.99%, kotohet pra nivelit të 2061 dolarëve, ndërsa Ripple ka ndryshuar shumë pak në rritje me vetëm 0.01%, kotohet në 0.6132 dolarë Litecoin, gjithashtu ka fituar 0.66% vlerës kotohet në 69.15 dolar, ndërsa Bitcoin Cash ka umbur 0.21% dhe kotohet në 223.58 dolar për gjithë zdoj njësi bitcoin kështë të trektuar. Ndërkohë në sesionin e galuar atë Amerikan, tregu i kripto unedave u rindirë shumë dhe bitcoin të ndoj madje edhe nivelin e 30.000 dolarve, por pa arritur të tekaloj dhe të mbaj këtë nivel. Si pas analistve, njëndra rësyet kryesore, mund të jetë të reqa e fitimeve ose reinvestimi për para ditës pushimit që është pikrisht dita e sotme. Nërkot të të kalojmë tani edhe në tregun e metaleve të qmuara ku gjithashtu vjetre një qetësi për të njëjt në arsue, munges aktivitetit në Shuba dhe në Japoni.